Ai, Gimi koka. O, Gimi, ku po dik. Oj. Oj, nuk po dik. Oha. Oha. Oh. Oh. Kaq herët, qa ke ardhë kaq herët? A më ke thonë, oj, oj, qetë me ardhë qitash. Unë qitash të erdha. Hec, hec. Po ku me shku e gjenta? Hec në sobë tem, hec. Jo, jo, gjenta s'guxoj, unë me ardhë atje se gjiki ma pren kryt. Hec deri sa të vesh, na hec prej qaty. Dhe sot vesh me ti përtheku unë e pantëllat. E tash na me shku në dhomë të hallës dia. O jo e blik, ne i presim kur dalin, edhe na shkojna mas tyne. Qysh mas tyne? Qashtu hap pas hapi? A me hapa? Po pute? Ani prit që të po shkoj pi blej hapat. Pi blej asi kuqezi. Jo e blik, o e blik. O, o, unë po thom, ku të shkoj ata, na shkojna mas tyne, unë edhe ti. A qashtu hap mas hapi? Po, hap mas hapi. Qashtu s'mrrina 10 vjet në Hungari. Po, që? Qyre çfarë hapi të vogël kam unë? Qashtu hap mas hapi, marre është me më pa dikush di. Pse? Qysh li unë njejt? Pse unë jam mes o di. E tash misi do të me konë gjithë e para, jo mrapa qashtu. O, plase, plase, plase. Shuj se pe çon babalushi. Mirë e ki. Edhe nëse bërtet qashtu s't'japi më pare. U bo, bli. Qe 5 euro? Po më fal? Më fal. Më fal. E pse the dy herë më fal? Tash s'i kam edhe 5 euro me t'i jep di. Veç 50, apo? Ban, ani. Ku që thët një fjale vjetër turke, Alırsan sonu muhabbetin larısın lirısın. Një fjalë një lirë. Ti, e pse nuk po shkojmë na drejt në Gjermani, pse duhet me shku në Hungari? Po qashtu kejt po shkojnë. S'munesh me shku në Gjermani pa shku në Hungari jo i blik. E pse? Ku, se, po, Gjermani i ka thonë Hungarezit, Qa i ka thonë? I ka thonë, unë po të them ty diçka e ti mos i kallzo kërkujna. Hajde, hajde, hajde marsh, hajde marsh shpejt del ti. Apo del ti? Del ti. Po ku po shkon i blik? Po a më the me shku hap mas hapi. Ne po shkojna në dhomë të halla, e mandej dalim ne. O i blik, Ha, bë. a di qa? S'pi bojmë qëta hopa heq. Hop, pi ka për ti, po dalim drejt jashtë, a? Edhe na është të mri ma shpejt se ata. Ani. Hallaqin! Mam! Bab! Ku janë more këta krijesa? Çfarë ti? U, ku? Ho, daj e daj. Nuk jam daja po djalit. Spinoz, mos më kesh ti mu se, qëre, qëre, mos po bësi jam dhja. Bab, që të për në Ballkan? Po, Ballkana? Po, Ballkan kesh dhe? Ballkana, kesh Ballkan? Po dhe nona jote, po, mo më jote më tha. Çu bre, tha, djali jam, tha, ljoshka jam, tha, shpirti jam, tha, çu, tha, çu bre gjek, bre, tha, çu, çu, tha, shko, këshëre, tha, që aty në Ballkan, tha, është, tesha, tesha, tha, tesha, tha, heqi, bre, tha, se, më do ka qenë tërë. Hani, ai heke. Jo, mo, se di do, jo, më do ka, po që, a, a, gjenda i pas ka hek, a, gjenda, ku, ku, s'di, spinëz, Marova, marova, zoti hajre boft. Ku, ku, në tranu në andrra më kanë shu, zoti hajre boft të bo. Pse? S'di, spinër, s'di. Marova, ke. S'di që shku, ku. Uni me, po ti me psikologji, po ti ja të do me thanjen? Spinër. O babre. Po lebe të mos më kanë të bab, ngëm. Të qysh andër, zoti hajre boft, Republika, Argjenda dhe Hamdia, dojshin me shku në deti? Shiti, në pik dimni, dojnë me shku në deti. A verës mi thonë ne, që po bëni këto, pse s'po shkoni me shit me skia? Jo, aty jo, aty të pojnë bodol ty me njëherë. Pse mu? Po jo, besi, po për andër e kam fjallën në spinëz. E për këto andra te i ki fajet. Se une? Se, se, të nije. Se une i pas ta fajet të bob. Se ti po ju e presion të në kohën të treve, e tash po një është fajtor. Pa, pa. Atë po te po më kanë se ti, atë po se dy lidhë si paske. Eh. Unë kështë të me psikologji, po ti dy lidhë si paske, po. Ti s'po dëshë sen, e, ti po më kanë mu, unë e di vetë. Ondra vetë e di që po do më thonë. Po më doka që peshe ondrë në bob. Të orë të thonë, tak, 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 o gjek. Më falë, po, që po të pengoj, po, që që po them. Hamdia, Republika, edhe Argjenda, po dojnë me shku në deti, a din pse? Po në po, po dojnë me shku në deti se jënë bë pa lo, e jënë bë këtë zhidhë. Qe, që to po të më thonë andra, te po më kanë zërmu, e se këtë pesdralit e kanë. Bile dash me ditë Hamdia, a din atë? Maicën që ja pa ta blej me atë reperin eminentin, që thej këm ka hup, në trup e ka. E veç ja kam lu zdrali e se ka po. Ke që s'po lahon, andra më ka zërmu, po, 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 ne. Hajt bëma bukën tash masi që ma hongre. Po që po ta bëj bukën, ha? Po, se kem në restaurant, na. Ha. Një me të... Ondi, a i thujnë restaurant, a restaurant? Restaurant. Se? Se njoni i Rusisë e ka hapi pari e i ka mbit emri restaurant. Pa? Ue. Thirre mamin. Mamin, unë e thirri veç për nevojat mia të bob. Jo për nevojat tua. Që që apo të vinë mami me të bë sandwich, ha? Apo ki që mangë sandwich të kalta? Shko thëra hop këtë hallot gjinë, hëc, ajo na gatun. Hëc, thonë dhe po pres që aty. Ha, do po ma shpejt që, që na pe gjumit vend që me pas të shtrit të vesën rap të me lëkuma, me, me, me në gjynë, lëng të me ti hangër, s'ka s'po ka s'kur gjë. E, Nuk qenë ka. Qëre be ku ka shku ka qyrë për cimuni. Ha, mëre për... Po ka qyrë në vetëre. Se e që aty përsërit mësime, të po. Nuk qenë ka as këtu. Së s'më në këka? Që atë fërë në sati, 7 në sabah në këka? Ku pas ka shku ajo? A din qka? A mi 5 euro e po shkoj në shkollë. Ati e ha ma mirë. Ane, që e merri? Mas mirë të që është të për... 5 euro? Se tu t'i dhomë 5 euro jem. Që, 1 euro e 20. Që dhe shumë të më dëkën. Ec ma thu tash, ec. Ku, qfare? Qfare, e, qfare, e, e. Që, dhe ti mund të thëshe, 80 milion euro ku me t'i pru, a i prune, ha momin. Që nere, bile shkove ma kollë shpin. Qashtu, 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 mëre, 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 pëtë edhe dere për plasja babës. Që, O Zot, mbeta vetëm. O Zot, sa i humbur jam. Nuk është për çudi që ky aktor më prallë dhe venitet për, për punën e tij. Nga që e drejt... Ku, ku? Ka po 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 fjalë? Ku, ku? Valla, qaj skenaristi unë, zoti hajre bëfta. O, po, po, po. Meta vet. O, doj, doj, s'tash e kqyri televizorin, e, që në edhe ky. O, doj, doj. Ço po kjo letër këtu? Ço po shkruan e dashura Arabie? E dashura Arabie, apo si të thërras unë nga zemra rob, më këpute shpirtin, përderisa po t'i shkruaj këto fjalë, Opa! Nuk e kam atë lehtë të ndohem nga ti dhe fëmijët ta dini që ju dua më dhimbësesh që do ta kalosh jetën me atë hajvan. Hajvan? Kush po hajvan? Unë hajvana? Hajvan që më së shumti mua dhe ty na ka shkatërruar. Mos harro që do të më mungosh. Fund. U ku çfarë letre, më ti s'paska lexu qëllëm buni. U ku. O, bob, bob, bob. Qysh more grus teme shkru të kështu letra dashnis? Rabi! Gjenta, bre. Oj, gjent. A ki bukë, bre? Çfarë buke more tash? Oj, gjent, po unë nuk muj pa bukë, unë, unë po të kallzoj mu me mshu buka, unë s'muj me bo rap tap, unë, unë një hap s'muj me bo pa bukë. Ani, ani, ka dal, ka dal, se nalëm dikun e hajna. Po ku nalëm hajna? Ku, hajt, ku me hongër? Qysh ku me hongër? Po, a, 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 a ki pare me veti? Po more kom, kom unë pare që. Oh. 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 Hë me? I kom lonë poret në ato trenerkat e shpis që i veshi, a den? A ki ti pare? Po, jo, e gjenti e 200 nujna me penzion të nonës tem, edhe pasha zotin, për ilaçin nonës tem, se ka i dalin paret, se mi pas dalë nonës për ilaç pare, po s'kish pas kurrfarë problemi me me po, Rri, pas po, zotin ball, ball. Që, qysh ke dasht me shku ti në Hungari, me çka, me paret kujt? Me pare Gjekit, dihet që Gjeki ka pare shumë, edhe ai të ka dhonë ty, ti i ke mledh, edhe ta, ta na na dë kish mi shku në Gjermëni bashk, e ta na me kry magjistrature, mu martu e mu. Nalu, po zotin veç nalu. Qyr ça po të them? Ha. U, po shkoj në shpi, pi marr paret. Po? Ti e pret kombin, edhe nuk e len mu nis pa mua, more vesh? Nuk e len mu nis pa mu. A more vesh? Po, mos me lon këmbin me shku pa ty mora vesh. Qashtu. U kry gjent. Kqyri torbat atje i kom lon. Ani, gjenta. Gjenta, ruju! Hajt, ma shpejt, gjenta! Oh. O, zot. Kam emocione ma shumë. Kam emocione hera, pare, jemja. Mu konë qështu me emocione shumë. Qa ka më në? Po, jo, po, po, unë s'kum shkel në autobus e, e tash koma jam me shkel në aeroplan, ku, ku? Që, që soj pituta unë se, jo, jo ma shumë. Ana po? Ju di, ju di. E qysh tash, na me njek hapat e hallës a qysh? O, a di çka? Prit qishtu, unë po shkoj po foli me to. O, jo, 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 di mos më len vet, lutna, se tutna. Prej kujna me? Po me bo më ardhë dikush me pa misin vet, normal që i folin misit. Hej, prit qishtu, unë foli me to. Ka tjera, o, zot. Po kuj? Hej, ku, ku, ti, mos më afro, mos më afro, hopëm, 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 2 metra, ngat, mos më afro, larg, pej te s'du me ble, as shminka pej te s'du me ble, as telefona pej te s'du me ble, kurgjo, pej te, për ty s'du me ni që je gjallë, a more vesh? O, gim, ka shkaj more holla? Holla ka shkaj, holla shkaj n'shpi. Pse more në shpi, a nuk po shkoj në Hungaria? Se, Kush të kallzoi ty që na po shkojna në Hungari, a? E kum ni tu fol në telefon me hollën. Që që edhe? Edhe ka shkoj holla, s'po shkon ajo në Hungari, ro pishmana? Po jo si ro pishman, po ajo shkoj mi marr paret, se i ka harru në trenerka tjera, e unë jam tu e prit kambin këto. Qysh, ti pa hollën do me shkua? O jo, ato s'po du me shku pa hollën, po pe priti kambi dhe të vinë kambi, edhe vjen holla, edhe hypum kambi, edhe shkojna për Gjermëni. E martohem e magjistrat ajo e kejt. O gjem, he, edhe sa vjen kambi? Kambi... Qitash, veç ka s'ka ardhë edhe, edhe pak vjen. Veç ka s'ka ardhë, qitash vjen. Ani. Dy metra larg. Oj, bli. Ua, Kush e kjo femën? Femna jote, a? Ej, o, motra, o, ka dale, ka dale se e thirri argjentën vjen të mytë. Kush? A dhe ti po do me shku për Gjermani, a? A? Po, po shkoj mu bo Miss Gjermania Republik. E, e, ti o të, për çka po shkon në Gjermani? Unë po shkoj po iki pej gazepit e dajakit. Pej gazepit e dajakit? Se, çka, kush po t'jep ty gazep e dajak? Qëta është të kemi në Kosovën e lirë, vëlla, çka ki? Baba jem, ku jem. E, po për atë që po t'jep ka, s'pas ka faj se ti e lyp kon për dajak. A more vesh? E, mos ma, që po më do erdh kam me? Po, e, ki, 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 po shofra. Kadale, shef, me mu je marrë vesh, ke fol, une, e vi, po, une, tash jam tu e prit grun se gruja shkoj me marrë pare se i ka harru, edhe vjen me pare edhe hy po me O, shkoj. shef, mu më kanë thonë me marrë një çift, lo. Ai, ai një çifti? Doktor, ai ty? Që që doktor, le Allah i le s'kon këtë krizë, doktor, doktor, apo do me doli asaj jo. Ai një çifti? Po. Hajde shpejt, shpejt. Po prit o doktor, e, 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 e gruja jam të të vjen me më marrë mu? Si tash është një ekonomist, ty orë ty morë edhe ajo doktor. Ekonomist është a? Ekonomist i diplomuar. Se çet ai mëslanin. O doktor, bre, po s'um prite, bre! Pritëm, bre, ej! Po, e dhaj, po. Pa, e pak. Mordita sot nije? Mirëdita, zotri. Po, po, pa veç pak aty, unë aty se kom një muhabet, unë me ty. Hajde është E, Jack nuk e kom nërmen me nguloj me shpirt. Po s'kom marrë lojë me thashë, lesk. Hej, mos më koncentro po them. A do veç pak atje, unë atje? Hec atje. Se kom një muhabet, thash. Hec. Jack, me më pas thonë, s'kom muhabet me ty të kisha kuptu, diqysh më kishe çudit. Po, me pas ti muhabet me mu, është më se e zakonshme dhe s'ka kush ta kalon për muhabet, edhe mu ma kalon. Po, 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 po. Qy, qy, hej, mos më koncentro po them. Hec atje se kom një muhabet me ty, ja, marrë vesh. Hec atje. Hej, pa veç pak atje. Hec, hec, hec. Hec këtu. Hec këtu, po, po. Mario! Fal, zemër. Ej, mos që t'jorën zemër, a more vesh? Veç e kope hik për fjalore, a more vesh? Se, more? Qysh pse? Unë hajvan, a? Kush tha, more hajvan, budalla. Jo kush më tha me bo me ditën, e kush më tha, e nëzë këtë gënjë, këtë e e e thëjnë mes, ka. Shi, Qa ki, more, kështu? qa kam? Për hajvan s'po manim, po pse më më ofendu? Pse? Jack, a s'ki hongër buka? Jo, lo, sa s'ko më hongër. Po? Jo, lo, edhe du me plas këtë, du me eksplodu këtë. Ani që po të bëj bukë qëtash? Shi, Argjend! nuk është Argjenda këtë. Argjenda! Që tu ka tek për Argjenda, t'ja marrë vesh. Me ta bo bukën bre zemër, hajt që të cohësh. Po s'është Argjenda këto dhe hej! O, po shumë mirë që thashë. Ule veç pak aty. Pa veç pak këtu. Ule sa ti. Pak këtu. Hajde fol ma shpejt se ko me dal më vonove. Opa! Opa, zëja! Ku me dojë, thët? Me kë me dojë, me ti? Me një klient dhe Jack, hajde më së Opa! Jack. Me një klient, ha? Burrin shpi, ti me klient, ha? Normal, jo zemër me klienta si gjithë, qa ki more kështu që e tranu, që e qorë, Jack. Qysh jam qorë? Jack, janë se me më tu, Ej, ti Jack. jo që... Jack. Kape qëto? Kape qëto? Le të qëto? Kape, këshyre! Këshyre! Jack, faktura të rrymës, nuk e kom njet me pagu rrymën, shko paguje vetë se unë e kom me dal me klient. Hej, hej, hej! O rryme më rësjen të rrymës? Kap lexo, lexo po them. O rabi, kape lexo se ti e ti ku të më pse damari mu. Kape! Këshyre, bo, bo, bo. 50 centa spinözës, 1 euro e 20 cent tubit. 50 cent tubit, Argjentës 30 cent, Republikës 1800 euro, Rabis kurgjë. Që që të lezu aty? Jo, a, këto të mijat për lexon. Jo, jo, qëto, që, ha, qëto lexon. Lexon, lexon, kështu, kështu, lexon. Marr vesh shkrimin. E dashur Rabije, apo si të thërras unë nga zemra Rabë, më këputet shpirti përderisa pa t'i shkruaj këto fjalë. Po, po, po. Nuk e kam të lehtë të ndahem nga ti dhe fëmijët, ta dini që ju dua, më dhimbsesh që do ta kalosh jetën me atë Ku ka pe benzin, ku ka benzin, ku ka benzin? Hajvan? Hajvan qëre, unë hajvan, ku ka benzin me të kolli vetë gajtë. Ka dale bre zemër të kolli, prit ta lexoj, që më së shumti mua dhe ty na ka shkatërruar jetën dhe na ka cenuar të drejtën për të Po, jetuar dhe për të... O zot, s'me marrë Po, vesh. Rabi, po, Rabi, le, le, na le, po, Rabi, le, na le se po du me pësu, në frak po du. Hajt zemër se nuk pëson një në frak, por zotin. Që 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 ka Rabi, Munga. edhe po kesha, edhe po kesha, edhe po zbërdhjesha. Kush është bëre kë? Argjenda, zemër. Dhe Argjenda, ku Argjenda, ku Argjenda, s'din me shkru ma mirë se në Argjenda, s'din me shkru kaq mirë që atë thërë. Argjenda, valla e pas ka shkru të më munga. Po? Po, pas ka shku shpirt. Ku, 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 më kush ka shku, ku? Ku, ku, ku gje? Po, po? Gjek, Po, po? Argjenda pas ka shku. Ku më në ka shku? Në Hungari. Yes. Qysh more yes, gjek, qysh yes, pas ka shku Argjenda që bojmë na pa to. Rabi, do me thonë, s'pas ka kështu tradhtia. Hec, bre, gjek, tradhti, one me tradhtua. Argjenda ka shku, edhe Andi ka shku. Po, ka shku edhe Andi. Edhe fëmija më duket ka shku në shkollë. Krejt ka shku në shkollë, gjek, që bojmë pa Argjendën, une nuk muj me nejt pa Argjendën, ku, ku, që, ku, ka bu. Ne pishpirikat ja japëm që to, apo shkojnë anaj. Çfarë pishpiriki Argjenda ka shku këtë pishpirik. Po, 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 po. Hajde. Po, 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 hero. Qyre, qyre, kush ka ardhë? Qyre, qyre. Po, Argjenda. Argjend, zemra jeme, shpirti jem, ku, ku mjera unë që ko ke mërdhi krejt po dridhësh. A je mirë, Argjend? O shpirti jem, që shumë ka marrë malli me të po. Zemra jeme, loçka jeme, o drita jeme. A Gjek, ko ka mërdhi akull, ko ka bo. Hajde, Argjend, hajde në kryt dhomës të mi. Hajde, në midis. Hajde, shpirt. A s'po ka pe unë, Ka dole. unë. Hajde, hajde. Qa që kjo? Letër o Gjek. E, po, okej, pra, së në menojsh atë është ambasador që është... Që që, që që, letër, po, po, që, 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 ka o këtë, që ka o këta? Argjend. A seriozisht ki vendos me shkua? Ai vallai rob. Po, po, thash, nashta për pe kry një master që atje në Gjermani. Një me master. A këtu fete ka po halon ditë por në fakultete. Mre, Argjend. Ama që dorë, qysh rrimë na pa ty? A e din ti që une nuk muj mu çu pi gjumit, pa të pa një herë, kur, kur qona dhe të shoh m'doket si me lind djelli, moj Argjend. A e din që s'muj me jetu frymë s'un marr une pa ty. Kush me na i lan xhamat? Kush ka me na bo me hongër? Kush ka me na fshi mi çu kauçat, veç ti, kush, kush tjetër në këtë shpi? Kush menove ti? Roba, a? Je roba, po gjojni vllauni punëtor. Një të po, gjojnë ai punëtorë, pse mos me gjetë? Vend, kush po të, ta marrë qatë guhë, ta qesë që ta prej, kap ta shkurtoj. Punëtora, me pagu me pare, pa, që? Ma e din ti që ajo na i vjedh paret? Nuk naj, po mi vjedh paret. Naj vjedh paret. Dore mi vjedh paret, mu. Jack. Argjend. Jack. Ha? Ha? Hej, që që po të thëmë në ty? Nuk bën ti me shku në Gjermani. Jo, nuk bën. Pse? Pse? Pse s'bën me shku në Gjermani? Se kjo menon, kjo, po të që me shku në Gjermani mas pari, ka që kajsh rrugës, duhet me ditë hungarit. është kusht. Di, more, di? Je bre një, ja jetu e një, di, thejka. Se, po, po jes ko thaj, se kjo menon që me ditë hungarisht është me fol me hungë. He. Ec more se t'thrës këtu se po, po të vet najkush të nxen aty në mal të hjek të vet. Ku po shkon? Ti jetë si tupk, si Hamdia. Po. Mja nevet? Ue, e nime? Pe te kam... Ue, ku o dojë, dojë. Qek. E nime më që tha mja nevet? Po, hej, e, e që shi thojnë, a, a ki pare? Mit vampens? O, rabi më në PTK, o, jo, po, unë pas në menu që veç unë e di, e, e që shi thojnë, me po me të nxona kur të pret, kah po shkon, ku mje nis, ku mje të shku, ku po shkon? Hajt, ku, qysh i thu? Qysh i thu? Qysh i thu? Hovamez. Po, hej, hej, Shtu e bëtë qanej? Hej, po i bëdom, po ma mirë ka ka me shku me punu në ambasad të Hungarisë, be. Se, po në bën biznes me mu, ti kishe po punën atë kishe me letra, unë ti bi klientat shesën viza. Po që të bësh? Që? E s'na të do mo, ha? Që, une? E s'bë ti çfarë ku për rrasësh biznes më të në vëlla, çfarë të thënë? Hajt, hajt, se e sheni ju dytë. Të dytë e sheni. O, Argjenta! Qyre mëre të ap, a, qyre ku rrasët në shpetem, si në bosh, që të bobës të vetë. U nis kambi. A të kom thonë, mos me shku, mos me lonë me shku. Po, po, unë u munova me mëshje me shpirt mos me shku, po i thash, thash, kambi nalu, thash se pe priti femnën tem Gjentën, po ai shumë goj, tha, unë e kum ardhë me marrë një qift. Edhe kur del aty, Hamdia me misin, Hamdi tupi me misin, hypin kambi edhe që. Ka dale, Kush, kush? ka dale, kush eh, të Hamdia hypi kombi çka the? Po du me thonë, Hamdia djali jot, edhe misi, qika jote, hypën kambi edhe ja therën për Gjermëni. Që? Po, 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 hej, a, u nis këmbe, e, e sigurt, a u saklon që u nis këmbe. Po që për që në nis, t'ja për në shena kina met këtu ata ju shku. O, Bob, e kom dit, e kom dit që në fund kanë me vy diçka, e kom dit. Vallaj, hajvan je, hajvan. O, bo, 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 a, a, pse? Pse, pse? Jack. Ha. Argjend. Ha. Zot. Çka bojnë mëre, çka bojnë mëre ata pa mua, dini që as buk nuk din me hongër. Kush Hamdia? O, e të pasaj, hanë që ka të gjonë udhës. E, pa. O, që shko ka që kësi, ka që të si misi jem. Në me shta shpetim pas ka marrë malli për qikin i ushit tem. Për Miss Kosovë në Republik. Miss Kosova Republik, kushtetut jam e hatër jam e luft. Po, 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 po. Ca pas ka marrë malli. Ku, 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 rabi, po më duket që pesha Gjaferin. Ku, ku, po më duket që pesha Gjaferin, kur të rrasët në zadrugë. T'ju thot aty në ojë, bëft mirë në rëzoko, burra. Apo takona me shavinën, veç hani knas në, veç një sen pjë pengaj. Qika e Gjekut edhe djali i Gjekut. Ku, ku Jack? A di qa ko me thonë? Jack Bosi edhe Rabije Bukuroshja, fmit e vetë s'ditën mi maj. Katastrofë! Qa është po? Be rob ka dalë, mos e mërzit, mos e mërzit se po dolin, kanë dolë si krejt dyja, ja shkojnë, punojnë pak, edhe ju nimojnë ka pak. Qysh jo? Jack bre, He. bom bre diçka? S'kom qa bëjë bo pas të kallë shatë televizorin. Argjend, aman bom diçka. Valloj rob, vish dhe drofsha që të krase mu kapi. O Selim, hen bre. Taksilimi dispozicionin tuaj. Po, më falë po është zotin se të kom thirë pa hiri, s'di as vetë që kam gjatë, s'di pse të thira. Hajt, hajt, hajt të ec, hajt. O, Jack, o, Jack, hajde bre, hajde shpejt se hajde, ta kanë vjedhur nazin e martesës në tren nën Beqiri. Jo, ka dale se po pëlcet kum pa hiri, ka dale, pse po vjen te Gjeku me lyp ndim, policia duhet mu thirë për ndim. E thirë polic, polic, a gja polic. Po, Po. Me thirë polici, me hapën e gojën, me mi pa ajnë atë katër dhomë të dukatit, me mi shkule, me mi marrë, a? Hec benon, hec Hey. unë që por zotin. Kris, o Gjek, Kris. Për që ata dhe po dolim. Oj, non shumë bre po përtet, shumë bre. Shihe, shihe, As pas ke shku ti në Hungaria. Kush tha me ty? Beqiri. E kush e tha Beqirit? Po ti e din që Beqiri është shpiun i Gjekit. Po, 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 normal. Po çka lype që erdhe ti, ti çka çka dashte? Po erdha, thash kjo ka shku në Hungari, unë e flej në sobën e kësaj, se Beqiri s'po m'len gjithë natën me flejt. Marre du të me tarë. Qysh e ti pas ke gjetë këtu me ardhë me flejt te na, a? Në shpi tonde Po atje. hec, hec, thërë në katon atje, hec. Hepe, këtu është, nuk ka shku, hec, kape, thërë në katon, hec. Jo, vëlla, sonte du me bujtë se më ka marrë malli me pa Hamdin edhe Misin. Ja kanë thirrë në Hungari. Jo, ishalla, si në lojme, a? Që e ka dërë sënim, që me ke hapësit? Gjek, E, paret. për çka po të vinë paret, apo? Po unë e pruna o Gjek. Që? Paret? Që, prit që aty, që aty, që aty, mos e më livre. Argjent, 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 u lutë që une? Limi! Cimi, cimi li. A, a mos je rastisht sot edhe në cilësinë e policit? Po më rënë këtë kriza, me njerë. Që tash? Për çka të ki problem? Ti mu më ki këtu veç për Gjekun më fal. Për Gjekun s'un thom kurgjo. Për tjerë, hiç mos tani. A nive, a nive që tha? O, doj, doj. Selim, nëse mi kthen fëmijët në shpi, çka dush ki, ama çka të dush? Çka dush, vëlla Selim? Çka ta do lëshka, të veç i menon tri dëshirat parën ta realizoj me të parën. Dash me dit, unë, a, po, po, po de, ma, të qërë për Selim, senin ma të vlefshëm që e kom njetë, që du ma shumë ti ta jep, o Selim. Çek. Që Argjendën. Po, jo, jo, Argjendën, jo, Argjendën në zorë. Gjek, respekt për uniformën. A, a po de, a një de, respekt për uniformën, që janë trup të tupit. Gjek, pre mos e dekoncentro, po ka pesë qaroja dhe le të krym punë. Që të folë barabi, po ke policë, ki s'ki nevoj me folëshëm, ti duhet sa ma shkurt. Selim, tu, gjomi thëmin, kthemi në shpi. A, tash e kuptova. Po që pa, thash, sa ma shkurt, polic. Ika, detyra thret. Qërë, qërë këtë detyra, po edhe kjo ka, edhe kjo ka si ata që punojnë e kryn fakultetin shtuneve privat. Po Selim, thmit gjemi, Në shpi, kthemi. Po de, fëmijt, gjemi në shpi, kthemi. Ha. Po, qysh more s't'i gjoj fëmijt? Po, kom me t'i gjetë fëmijt, veç gjek. Ë, Çka? Ti pare po lyp ti, a? ku, ku më falë, bre, gjek, më falë, bre, se gjithë po menej, bre, që jam cilësinë e mjeshtrit. Po, habit na, bre, më falë. Gjek, shkova une. Edhe? Argjent? A ti mi mësove fmit me ika? Jo, robi, jo, valloj, s'kom fol me ta heq. Po de po, ti s'ki fol, ti, ti, ti e si gjarpën, ti kom s'të shihe, s'pas ke fol. Më falë veç pak që po thom rabi, se grut kom po që të veç ja ke fut këta, bash këtë ja ke fut. Që atë fol, si shihen kom, po bash që saj shihen kom. Se në dash me dit, i ko të rasta, si të mijat. Edhe dash me dit që kje, edhe Republika, sa për kom, ma kanë këput kryt. Bile, kjo edhe ma shumë më ka go me kom, se i ko si të mijat, me lesh. që të dijet që e kom mëtër veç pej bobe. E, qka të me thonë leshi, identitet familjar. Nije, bre, nije, bre, nije. Thot ma kanë këput kryt me kom. Po, po dhe rabi, po tham, so për kom, pe komve, unë kam go, po thëm, o e rabit, ja, O, gjek, o, gjek, o, gjek. Po, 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 O, ki me morë pare, pa, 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 pa. Jo, po, so për pare s'kam nevoj, se pare kam sa dush, po e kam marrë malli për Hamdin, se veç mos thart, ku, ku, se për patja oj, këtë komplet. Po, Ja. veç e prek, veç e prek djalin tem, kumllën e mamit, veç e prek, ta kallzoj me ty qefin, se pitejo ka iki shkreti, qëtu i ka ardhë. Qysh për mos me prek, sa që qëtë me sabah ka 200 budalla që i bën. Normal që me njëherë, kuku, kuku. Që? Opa, opa, peshe, a peshe durt, qysh e kanë marrë malli. Normal që psët dënimi o bom. Veç e prek, ta kallzoj qefin. Po mirë dhe që paska ik për mje, ti pse s'po ik ti? Pse s'po iki? Veç kur të m'sheh edhe naj dit. Edhe unë e kom me ik. Jo, jo, ti s'ik. Jo, jo, ti s'ik, ojlesh, se ty ta mushi e gushën me pare. Oj, bli! Edhe pak. Nalu se s'po muj mo. Bre di edhe pak e kena. Oh, oh, jam mu. Qa me bo? Buk, thirre mamin në telefon. S'kena më në qysh me thirrë mamin Hungari jena. S'kena vajti. Thirre naj hungarez. S'kena qysh e di. Hej, a ki buk në çantë? A blik? Veç fustana nëse do në t'jep. O, buk po thëmë, fustana. O, s'ka di edhe het. Nalu, merri! Oh, Hungareza? Ndal thash. o, nali jem. Edhe hungarez po folkon shqip di, a? Se di, pse? Qyre more, këtu paska edhe Selima. Edhe Selima edhe polic. Hamdi, Republik. He, Qa jeni ka boni këtu? kena në Hungari, e ty? Ti, ma zapave tona. Ku mëre? Hungari! Po çfar Hungari e mëre ju ka rrejt naj far trafikanti? Hej, doktor ke, s'ke trafikant hiq, doktor ke na lëshoj me kombi, tha, qëtu është Hungaria. Po më intereson çka ke? Hiç s'ka më intereson. Ju jeni me një katun që tu në rrethin të Prishtinës, se s'po gëzjas m'ja përmen emrin. Një stacion para Makovcit. Qyre more di, kejtë si të na. Nashta ka edhe bazen këtu. Tulo, Andra e babit. Qiko, Andra e babit. Ti mas pari si e ko në atë sken hiq, kur ka fol Gjeko për andër. Mos më bo këtu deformime në vi dramaturgjike. Qështu more kom rolin unë e? Që? Oh, oh, pshire. Selim, a ki buk? Hec!